Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. 10 gjëra nga të cilat ruhesh ditën e zgjedhjeve. Janë disa këshilla që praktika duhet t'i keni, sepse çfarë nuk ndodh dhe të paktën të shkoni të pajisur me këshilla. Kujdes nga loto, do thoshte Kloj, do më dhe, sepse Kloj mendon që në këto zgjedhje halli më i madh do jetë gazi lotësjellës. Jo, Kloj, nuk është ashtu. Kloj, sa vjeç je ti? Kloj, ta them unë se nuk e thot dot, se i vjen turp, por është vetëm 20 vjeç. Pra do të votoj për herë të parë, kam përshtypjen. Kloj do të votoj për herë të parë në qoftë se dikush do interesoj për votën e Klojt. Më duket por, si thash, muhabetet dhe votave janë mbyllur, nuk kam më vend. Mbush furboni votave. Mbush, tash i vetëm ti numrojm. Atëherë, për çfarë duhet keni kujdes dhe nga se duhet të ruheni ditën e zgjedhjeve, po e nis un, duhet të ruheni dashur miq, kur të palosni atë fletën e votimeve se mund të priteni padashje. Ruhuni nga rënja e mundshme e suvasë tavanit për shkollat e sapo inauguruara. Dhe mund të bjerë komplikë, vetëm suvaja, mund të bjerë edhe aji që porri, edhe roja që porri dhe po fletë e kati sipër. Aty maksimumin në një pik boj nga e sapo freskuara. Unë të më falë se po flasim jashtë temës, në më thëmë, po unë të shkollat e verit shkoj dhe ri dhe mund të ngre kamping dhe të ri brënda ratë. Dhe shkollat e reja zgudzoj të hy, se nuk i di kur do bjenë. Ruhuni nga vaji hedhur në përshkallët e qendrave të votimit me qëllim për të vonuar procesin. Ruhu nga policia, e cila po mundohet të të ruaj nga krimi elektoral. Ruhu nga çiftet që shkojnë të votojnë në mes të ditës së dasmës, sepse do të përfundoni në videot e tyre të dasmës. Ruhu nga TikToku dhe nga challenge-et në TikTok, si për shembull, voto me kartën e gjyshes challenge. Duhet të ruheni nga fotografuesit e targave, ata aktivistët, ju që shkoni të votoni me makinë. Ruhu nga keq informimi në rrjetet sociale, sidomos kur premtohen tasa me hashure falas nëpër qendrat e votimit. Ruhu nga qend e patronazhistëve të stërvitur për të nuhatur votën kundra. Do të thotë jo thjesht patronazhist, por dhe qend e patronazhistit, nuk e di domethënë, jemi në kështu nivele që Kim Jong-uni do na e kishte zili. Çfarë them? Ruhu nga komisionerët që dështin më të madhe për të dëtrëmbur në çastin e votimit. Dhe pse dështin? Duke të njohur se kush je, ata dështin që ti të dridhesh dora dhe ai kryqi të dalë pak jashtë kuadratit dhe të eliminojnë. Po. Të ta nxjerrin votën të pavlefshme. Ruhu nga dembelizmi i pasdrekës që zakonisht mjegullon mendimin dhe kthen militantin më të zjarrt në menefregist. Na mbytën menefregistët. Kaq ishte e dashur Blerina kjo, si që do thoshin dursaket, dhiqje jo. Shri, kushe thot, dursaket apo Elbasan dhit, kushe ka këte me të dhiqme? Që thot, dhiqje jo në 10 gjërëve. Nuk e di. Po mund tjetë, sepse kam një shok që është gjysëm Elbasan dhit, gjysëm dursak, dhe nuk e di kur thot dhiqje, nuk e di e ka është gjysma e Elbasan dhit, apo gjysma e dursakes që flet nga brënda ti. Vasco Rossi. Ja ku jemi në kuadrin, me takimin ton të përjavshëm. Po, është gjithmonë i njëjti album, Check It DJ No. Kjo është një nga këngët më suksesshme të albumit, shitur në miliona kopje në 87-ën. Bravo, Julia.